Rikëthimi e reformës gjëdhore në qëndër të debatit politikë është pritur mirë nga delegacioni i OSBE o dirë në Shqipëri, në një postim në rritin social X, se si janë të gatshëm për të ndimuar në zbatimin e rekomandimeve të OSBE o dirit dhe mundësin e votimit e emigrantve. Ata gjithashtu bëjnë thirje për angazhim të mengi hershëm me të gjitha aktorët për të rritur synimet e përbashkëta dhe për të rritur integritetin e procesis zjedhor në kohë për zjedhjet e Reforma zjedhore është një e cila kam betur pezull për shkak të mos dagorcive të palve politike në Shqipëri. Nga ndryshimi antarve të komisionit të posaqëm tek herësi apo edhe vota e diasporës, janë e ndi për të cila të majtët dhe të djathët nuk po gjenjë njuhën e përbashkët që për i viti të shkuar. Ndonë se hafati për miratimin e saj ishte viti 2023, për shkak të tensioneve dhe kaosit në kuvënd, nuk u arrit një marveshja. E për këtë arsye, të jintë në konferenca e kryetarve përfshiu në kalendarin për vitin 2024, miratimin e reformës zjedhore. Reagim pati dhe gjatë së mërkurës nga vitë kërë Ministri Edi Rama, i cili u shpresë për të miratuar reformën në parlament, do të bëjnë edhe pa komision të posaqëm.